Pi provoj e kam. Po pa, hajde. E, që tha puna telefonit, a e këshyrë gruja, a burri. O gruja, o burri, cili t'ja këshyrë njoni tjetrit, dije që aja ka mizën mas veshi. Po thu, cilin do nga partnerët që ja kontrollon njëri tjetrin, ai e ka mizë mas veshi. Për shembull, gruja që të piket me ta këshyrë ty burri telefonin, ajo dije që vetë e ka mizën mas veshi. Ose burri që don me ja këshyrë gruas, non stop telefon, ajo ka mizën e vet mas veshi. Që s'kan kur gjë kur për jetë njëri tjetrit që ja këshyrin. E ti partnerin a e ke nxonë ndonjëherë kështu? Po, mos tim aty në tema se sa u mënu ma kontrollu e telefonin tem, e aje kish pas këtë mizat e veta dhe u que i kish shkaj. Ah, ti që i ke ndo? E për që ta për ta për ta. Pse, e çka ndodhi?